Zotë Lezi, më lejo të pyes, në dijenin tënde, nga informacionet që ke, është takuar, pra ky takim, është bërë para apo pas ngjarjeve të Banskës? Këtë takim është i ditëve të fundit dhe besoj që me qëllim është publikuar, por unë duhet përmend edhe një fakt. Radoj Qiç dyshohet, sipas informacionit që fundit kemi marrë, Radoj Qiç dyshohet se është edhe mbrapa sulmit terrorist në Vjenë dhe personat të cilët kishin kryer gjithë operacionin e sulmit terrorist në Vjenë janë 5 serb të cilët jetojnë në Austri, përkatësisht në zonën e 7 të Vjenës dhe të njëjtit në vazhdimësi frekuentojnë vendin e quajtur Lepa Brena, një lokacion ku dyshohet se mbajnë takimet sekrete dhe të njëjtit të mundohen që të konvertojnë ekstremista në grupin terrorist të shërbimeve, në grupin terrorist të ISIS-it, të cilët kishin bërë aktivitetet të ndryshme dhe këto grupe i shërbejnë strukturave të cilat u dheqen nga Radoj Qiç. Kjo është një shqetësim sepse Radoj Qiç nuk duket që ka organizuar aktivitetet terroriste vetëm në Kosovë, por këto informacione i kemi siguruar së fundmi se Radoj Qiç qëndron në mbrapa sulmit ku ka përdorur një nga sulmuesit ishte një shqiptar nga Tetova, i cili ishte arrestuar dhe pombohet në paraburgim dhe është duke u trajtuar sipas drejtësisë në Austri. E kuptoj, kuriozitetet janë shumë, sidomos kur flitet për Milan Radoj Qiç, se duket e pamundur gati të gjumosh lëvizet e tij në një kohë që është në kërkim edhe nga Interpol. Megjithatë, për t'u rikthyer edhe njëherë ambasadorit Gjurić, se si të mos mjaftonte fakti që e ka pranuar takimin me Radoj Qiçin, është prehur se më probleme kishte të takoje me politikan shqiptar që akuzohen për krime se sa me të. Por shkon edhe më tej kur fajson për një organizim artificial të Kosovës për fushat kundër tij, kur flet për publikimin e kësaj fotografie. Zoti Elezi, ju e that pak më parë se çfarë duhet presim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por këtë herë, unë ju pyes në termat e veprimeve konkrete nga Amerika, meqense dhe zoti Escobar mbërrin në Kosovë këtë javë. Çfarë duhet i kërkojë Prishtina zyrtareve se zhveshjen nga posti i ambasadorit, siç ju that pak më parë? E para, unë sapo kam konfirmuar një informacion se inteligjenca amerikane është shumë e shqetësuar dhe ka marrë me seriozitet, mund të them, këtë rast dhe është duke trajtuar madje edhe vetë zyrtarët e saj të cilët kanë zonën e përgjegjësisë serbin, sepse të njëjtit nuk kishin siguruar informacionin në kohë reale se ku ndodhej Radoj Qiç, përkundër faktit që është në kërkim të Interpolit, derisa në publik kemi një fotografi. Ndërsa te pyetja juaj konkrete, Kosova duhet të shfrytëzojë rastin që të kërkojë minimalisht që kemi një shkputje të qëndrimit të zyrtar të Beogradit dhe mandatarit të tyre Gjurić në lidhje me agresionin që ka pasur në Kosovë, sepse të njëjtit vazhdojnë të bëjnë hero edhe tutje Radoj Qiçin me çka të mbajnë të motivuar të gjithë personat të cilët janë në gjendje gatishmërie dhe presin urdhën që të organizojnë edhe një sulm tjetër në Kosovë dhe pashtu të eskalojnë situatën e sigurisë. Në momentin që nuk kemi një shkputje të pushtetit në Serbi kundrejt veprimeve të Radoj Qiçit, neve kemi një paralajmërim mënyrë drejt për drejt për situatën e sigurisë në Ballkan dhe të mbajnë lart motivin apo moralin e pjesëtarëve të cilët janë duke u rekrutuar dhe trajnuar në vazhdimësi në dy baza të ndryshme në brenda të Serbisë, dikon dyshohet që janë 20 kilometra larg kufirit në Kosovën dhe të njëjtit po presin në çdo rrethon aktivizimin e tyre për eskalim të situatës së sigurisë. Mos harrojmë faktin se ky kërcënim nuk është vetëm me sigurinë e Kosovës, por është një kërcënim se tentojmë edhe njëherë lidhjen me zotin Elezi. Dakord, ndërkohë më ndihmoj regjia me kronikën e radhës, meqense ne kemi folur shumë dhe vazhdimisht javën e fundit për armatime. Zhvendosemi tek një deklaratë e presidentit Vučić në lidhje me armatimin e Serbisë. Është shprehur krenar Vučić kur tha se gara armëve nisi kur bota e kuptoi se presidenti rus Vladimir Putin nuk do të mposhtej lehtë ndaj edhe pjesa tjetër po nxiton që të armatoset 5 herë më shpejt. Kronikën e Vučićit. Shtetet europiane thuaj se kanë dyfishuar importet e armëve mes viteve 2019-2023, krahasuar me 4 vjeçarin para ardhës. Eksportuesit më të mëdhenj rezultojnë Shtetet e Bashkuara dhe Franca, ndërsa Rusia ka shënuar rënje, duke e kaluar për herë të parë në vend të tretë.
Këto janë përfundimet e raportit e Institutit Ndërkombëtar për Kërkim të Paqes, SIPRI, i publikuar më 11 mars. Sipas tij, SBA i ka rritur eksportet me 17% gjatë 4 viteve të fundit, siç thuhet rreth 55% e armatimeve të importuara nga shtetet europiane në periudhën 2019-2023 ishin nga Shtetet e Bashkuara. Mbi gjysma importeve të armëve nga shtetet europiane vjen nga SBA. Në të njëjtën kohë, Evropa është përgjegjëse për pothuajse 1/3 e eksporteve botërore të armëve, përfshirë volume të mëdha që shkojnë jashtë rajonit dhe që reflektojnë aftësinë fortë të industrisë ushtarake të Evropës. SBA dhe vendet Evropës Perëndimore së Bashku përbëjnë 72% të gjitha armëve të eksportuara 4 vitet e fundit. Sa i përket Francës, ajo për herë të parë u bë eksportuesja e dytë më e madhe në botë e armëve, me një rritje prej 47%. Në raportin e titulluar Trendet e zhvendosjes së armëve 2023, sa i përket importeve të armëve në Europë, u tha se ato janë rritur me 94%. Kjo është rritja e katërt më e madhe në botë pasi të paktën 30 shtete kanë ofruar armë si ndihmë ushtarake për Ukrainën që nga viti 2022, kur edhe Rusia nisi luftën e paprovokuar ndaj këtij shteti. Nga vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor, vetëm Serbia gjendet në raportin e Siprit në pjesën e shteteve që kanë importuar armë. Sipas të dhënave, ajo ka siguruar 22% të importit të armëve bieloruse, duke u renditur në vend të dytë pas Vietnamit. Zotja Lezi, rikthehemi përsëri bashkë. Siç e dëgjuam, e para vuçi shpreh adhurim për Putinin, e dyta është krenar që Serbia, sipas tij, mund të shes tani atë që ka prodhuar për 30 vjet me një kontratë vetme. E ka fjalën në mendimin tuaj për Rusinë, pra këtë armë mund t'ia shes me një kontratë vetme Rusisë, në një kohë kur është zotuar edhe se do të prodhojë armatime për Ukrainën? Po, në fakt, deklarimi i tij është një kërcënim i drejt për drejt e sigurisë, duke bërë të qartë orientimin e ti dhe këto armë, se pas asaj që neve kemi informacione, me ndohet që me një kontratë vetëm do t'ju drejtojnë vetëm Rusisë, dhe pashtu është një deklaratë pikrisht para vizitës e Skobar në rajon, ku do takohet edhe vetë me presidentin e Serbisë. Ai po dëshiron dhe po provon në vazhdimësi që të luaj në këtë farforme me autoritetet të cilat po tentojnë që Serbinë ta shkëputin nga marrëdhënia me Rusinë, duke provuar që nikosisht i rrit faturat për llogaritë të Serbisë, qoftë edhe nëse njëta eventualisht do të shkëputej nga Rusia. Por derisa neve kemi një Putin në krye të Rusisë, në asnjë mënyrë nuk besoj që Vučić edhe po të donte guxon që të shkëputet nga ndikimi, sepse neve jemi të vetëdijshëm që aktualisht të gjitha strukturat e sigurisë në Serbi kontrollohen nga FSB-ja ruse, dhe vetë personi që ishim duke folur, Radojčić, është njëri nga antarët të FSB-s ruse, i cili mund të themi është kërcënuesi i vet Vučić, dhe njerëzve të cilët eventualisht do të kishin një çase pozitive kundrejt SBA-s apo shtetit të Bashkimit Evropian. Dakor, shumë informacione brenda pak minutave. Faleminderit zotja Lezi që i ndave me ne. Uroj që shikuesit tuaj të jenë të kënaqur sado kudo me komentimin dhe informacionin që kemi dhënë. Faleminderit, ju përshëndes.